أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فلم دريمة ذا لفظريمة ما الله عز وجل صلوات وسلامة يا محمد عليه الصلاة والسلام فأتشاد مشير أزوذي جل وعلا أشوف me familjen e tij, me shokët e tij sinqert besnikë dhe me gjithë ata që e pasojnë deri ditën e gjykimit. Të ndëruar vëllezër dhe motra e mi të cikle i ligjëratorëve histori kuranore, ku jemi duke trajtuar dhe duke treguar historinë e porrëfimit të popullit të Sebes, të cilën rrëfim dhe historia ka sek Allahu Azza wa në Kur'anin famlart, bile e ka emërtuar një sure do të cila quhet sureja Sebe në kuadër të rrafimit të të këtij tregimi. Në legjërata të vijim do të shkoqisim mësime dhe porosin nga kjo rrafim nga se e kemi trajtuar në legjëratat e kaluara në detaje, ndërsa do të mundohemi të shkoqisim mësime dhe porosin nga rrafimi i popullit të Sebes. Jo vetëm rrëfimi rrëf popullit të sëbës, po dhe rrëfimi i popujve të tjerë, i ngjarjeve të tjera është mësim për neve. Laqad kana fi qasasihim ibratu li ul al albab. Në rrëfimet e tyre ka mësime për ata që kanë mendje dhe logjik të shëndosh. Fa qasasil qasasa la'allahum yatafakkarun. I thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tregoja këtyre këto ngjarje popullit në mënyrë që ata do thotë të mendojnë edhe të logjikojnë. Sigur se ky rrëfim, sikur se edhe rrëfimet e kaluara që kemi folur për to, por mban në vetë kumtesa mesazhe, mësime dhe porosi. Mesazhi i parë që e kanë shkoqitur lemaja nga ky rrëfim është se risku, thotë, është vetëm nga Allahu Azza wa Jall. Do Allahu është furnizuesi i çdo gjëje, nga ai vjen risku. Edhe normalisht ky risk paksohet me gjunahe dhe shtohet me punë të mira. Dhe këtë dobi e nëzirim nga fjale Allah të azogjel, ku Allah të regonë për popullin e sebes, duke thënë, leka të kene lisebe im, fimes kene im aje, gjenetani, aje, mini, o shimel, kulu, mir, riz, kirob, biku, mosh, kuru, leh. Vendbanimi i sebes ishte argument i qartë për banorët e ti, nga se kishin dy kofshte në të djadhër të majtë të lumit, ne u thamë hanin nga ato gjëra që ju ka dhënë Zoti që leuala dhe falendroni Allahun azza xal. Andaj kulu min rizqi rabbikum. Hanin nga gjëra që ju ka furnizuar Allahu azza xal, që do thot Allahu është rrezik, është furnizues. Dhe këto të mira që ju jeni duke i kultivu, jeni duke i shiju, ta dini që i keni nga Zoti që xhella Andaj kur e kuptojmë se nga Allahu azza xal, automatikisht e mësojmë dhe e kuptojmë që duhet të falenderojmë Zotit që për këto nimete edhe për këto begati. Mirë po shka ndodhe me poplën e sebes, ndodhe kundrë të asaj që pritit të ndodhte. Fe a rodhu, fe ërsel në alihim, se arimi, o bet dhe lehum bi gjennetejni, bi gjennetejhim gjennetejn, dhe u e dhe në fund të jetit. Thot ata nuk u avën veshë në argumenteve tona, fjallëve tona, shilëve tona, andaj na dhe thotë lëshuam bita ujra edhe normalishtë këto kopshte që kanë qenë të këndshme, të shishme, të bukura, Allahu azëvancoj me kopshteve të tjera, edhe normalisht kjo ka arë si pasoj e mos që ata jabona, nuk jabona Allah të zogjel, dhe normalisht si pasoj e të tyre. Pra rizë këtë funizimi vjen vetëm nga Allahu azogjel dhe nga as kuj qeter, nga sa Allahu tha, Allahu ledhi khala këkum, thumë në rëzak këkum, Allahu sali a i cili ka kriju, dhe është a i cili pasaj ju furnizoj, ju bënd të vdisni, të jetoni edhe kështu më radhë. I dhe ashtu, inë Allah e huar rëzaku dhe lëkuvët të lëmetin, vërtit Allah është fornizu si vetëm, i cili është i plët fuqishëm dhe është absolut subhanahu wa ta'ala. oma min dhebetin fil ardhe illa ala Allah rizku ha. U thotë nuk ka kërjes në tokë që ka kërru Allah zhjel e që të mos të ketë rizkun nga zoti gjelle wala. Dhe dhe syja Allahu në dhe në thotë, ja ju në nësë, entu mu lë fukara, inë Allah e huar rëzaku dhe lëkuvët të ju jo e një të varë fër kërë Allah të Keni e nevojë vazhdimisht për Zotin Gjallawala. Allahu është i pasur dhe i vetë falendëruar. Kuptohet, thamë fillim, prej dubive që mund të ishkoqësisim nga kjo rëfim është, se Allahu është furnizuosi i vetëm. Absolut. Asë një kërjes nuk ka mundësi me tu pa furnizimin e Zotën Gjallawala. Allahu disa kërjesëve u ashton furnizimin, disave si shpërblem, e disave për t'i sëru, e disave për t'u ashtu të njimin, e disave u a pakson furnizimin me arsyet nga më të ndryshmet, me urësi. Allah u dhe pronë me urësi. Sa va u a pakson furnizimin përshka më gjënave, e disave për t'i sëpërhuar, e disave për t'i denuar. Andaj, Allahu u dhe pronë me urësi. Ndorën e ti është, është dhe gjë, subhanu t'ala. Ta e dhe thamë që, këj furnizimi zotë gjëlewala, shtohet me punë të mira, shtohet me adhurime, shtohet me në nështrimin dhe Allah të zore dhe për ullje. Mi po një kësisht edhe paksohet kjo furnizim me gjithet të cilat i kanë nëzirë ulemoj edhe i kanë bazu normalisht në Kur'an i famlar dhe, dhe në e pasër pejka me i Satusra. dhe alisatë të sëram. Dhe të shparrosim gjera që eshtojnë riskun dhe furnizimin. Me të vetë me në qëllim që, që këto të mira që në ka dhënë Allah të zore mos të na shërbejnë si denim për, dhe thot për neve, nga Allahu Azza wa Jell, çysh ka ndodhur njëtë me popullin e Sabas. Ky ky rrafim këtë rregim ka ndodhur më tek. Po normalisht mësimet dhe porosit mbesin deri ditën e gjykimit, sa Allahu nuk ka cek në Kur'an dhe thot diçka që është vetëm thjesht cekje formale. Çështja e parë që e shton furnizimin dhe riskun që Allahu ta ka caktuar i nderuar i vëllezër, e nderuara motor është ta falendrosh Allahun Azza wa Jell për atë që ka dhënë. Allahu ka vendos regullat dhe ligje dhe për i që i ka vendos o i Gjellewala është se kush falenderon Allahu u ashton të mirat o i thë edhe në rabbukum le in shakertum le e ziden me kum in o oh oh le in kefartum in në adhe suri Ibrahima i dështat Allahu ka vendos një regull o Muhammed Sosran që palosja këtë regull u këtë ligj le in shakertum le e ziden me kum nëse falenderon e Allahu për të mirë që o ka dhenë Allahu thotë dhe kum ashton të mirat Wa in kafartum in azabi la shadid. Nëse e mohoni Allahun azza xhel. I mohoni këto të mira, sa dini që dënimi i Allahut azza xhel është i dhëmshëm thot Zoti xhella xhella wala. Andaj Allahu u dha këto të mira i urdhëroi ata do thot që ti shihin këto të mira, mirë po fa'aradu, refuzun me çel me njos edhe falendrues pasaj psun dënimin dënime të një pas një shme nga Allahu Azze o Gjell. I dhe shtu Allahu Azze o Gjell thot në Kur'an në Në surën El Beqara e të nishin jaju lëdhine amenu, kulu min tajibati ma rëzëknakum, wa shkuru lilla, in kun të mija u të abudun. Oje që këne besur Allah në të gjellë, hanin nga ushqimet e lejuara, qua ka dhënë zotë e wala, edhe jeni mirë njës dhe felendërus dhe Allahut Azza wa gjellë, edhe adhërone vetëm zotë gjellë wala. In kun të mija abudun, nëse jeni pra atyre që e adhëroni Allahun si duhet. Kush është aji cili e adhëroni Allahun si duhet, është aji cili është mirë se s'ka mundësi me qenë mirë njësë, pa njëvë zotin tonë, pa njëvë prej ka po dhinkë të të mira. A e dim që u ama e bikum minë një ametin fe Allah. Që shka thënë Allah në sunë në nëhel, është do të mirë që e keni. E keni nga Allah u azo u Edhe nëse të ntoni me i numru këtë të mira, dhe të thotë thot Allahu le të ofësua. Ski në mundësi me, me qitë me kalem dhe në numër. Ky falendërim të nërua dhe zërë motra për të realizu ndaj zoti gjelewala, kashia ti gjelewala, duhet me i plusu tre elemente, bazamente, tre kushte dhe shtylla. Shtylla e parë është, Allah të ndjej njëriu, besimtari, besimtarja se gjithdo e mirë që vjen, vjen nga Zotë i Gjellewala. E thamajetin, oma bikum, min njëmbetin, femin Allah. Skatë mirë që e keni, e që nuk e keni nga Allahu Azazen. Shtylla e dytë është, dhe thot me qenë mirë njës, edhe thalendëruës, me gjuë, Do thonë me besu me zamar që këto të mira i kin nga Zoti xhelalu me qenë bindur edhe me shpreh këto me fjalë. Do thot si falendrim ndaj Allahut azza wajel. Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith ka than Allahu azza wajel na sura duha dhe për të mirat e Allahut azza wajel, pra trego fol trego i dhuntit që Allahu t'i ka dhënë pse po i sek vetëm sprova që Allahu t'ka sprovuar atë pse s'po i numron dhe në titë e panumër të shtë i ka dhonë Zotë i Gjelle u Ale. Thoth pe Gameri a.s. në hadithin që ka të përsi edhe ima Mahmedin e Musnevin e ti dhe ka saktu shë e kalbani, thot të shprejurit e mirësive të Allahut, konsiderohet falenderim dhe lenja e saj, dhe thot heshtja dhe mos shfaqja e mirësive Zotit me falenderim, me fjal, është shpërfilje një kësish e këtyre mirësive. A i cilë nuk din me falendru për pak, a nuk din me falendru asë për shumë, ai që nuk i falendron njerëzit, nuk mund ta falendron as Allahun të çndruarit bashk është mëshirë, do thot, rahmet, ndërsa përçarja është denim. Dhe shtylla e tretë është krejt këto timina që i ka dhënë Zoti xhelalu ala. Krejt këto begati që Allahu azza wa ti ka dhënë me i shfrizu aty ku kënë është Allahu Azo Gjell. Me i shfrizu aty ku është dakor Zotë i Gjellewala edhe jo aty ku nuk është dakord Allahu Azza wa Jall. Për ta sy Allahu tha në surën Al-Qasas ajeti 77, "Wa la tansa naseebaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Wa la tabghi fasada fi ard inna Allaha la yuhibbu al Dhe përpiqu me atë që Allahu të ka dhonë ta fitosh jetën e botës së ardhshme, ahiretin, mirë po mos haro dhe hisën tonë dhe pjesën tonë në dunja, me punu, dhe të mirë është Allah t'i ka dhonë, puno dhe shpëzoj me e punën atje e botën tjetër, mirë po një kësishë mos haro dhe edhe këtë dunja, bëj u mirë njerëzve, qështë ka bo mirë ti i lumi Allah, mos kërkon nga të në tokë, po shka këtë mireve që Allah t'i ka dhonë, nga sa Allah nuk i do nga të resa të pra falenderimi, ndaj Allah u t'a zogjel, të bën tyje dhe është sebeb që Allahu më të shtu, me të shtu furnizimin edhe rizkun. E dyta është takvaja dhe devoshmëria, dhe thot është sebeb kërësor që Allahu a zëvogjel të shtu në rizkun edhe furnizimin. Thot zote gjellë wala, wala u anë ahle lë amanu wa të qa u le fatahna alejhim barakati minë sëmaj u alë ardhë, bima kenu jakësibun, sura el-araf, ajde në të si kur banorët e atyre qyteteve të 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 dëvashëm dhe Allah të azo në klapa, të fiksoshin zotit edhe mos të bonin gjunoa, ne do të dërgomin atyre bekime nga qelë dhe toka, bereqete, do të ashonim furnizimin, mirë po ata mohuan dhe i dënuan për atë qëfar kam vefru. I të ashto, prej shkaceve që në ashton riskun furnizimin është, Bështetje në bështetjen e Allah të azo gjelë, të wakuli, të zotit gjelëwara, gjelëwala, wa er i Allahu azogjel njerën e dëvashin, do thot ati që i mbështetet Allahu te Azza e furnizon nga nuk e pret aj ata. Wa ma ya tawakkal ala Allahu fa huwa hasbu. Allahu mjafton do që i mbështetet ati. Inna Allah baligh amri. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Allahu e përmbush pa pikë dyshimi vendimin e tij që e ka marr dhe për çdo gjë ai ka caktuar mos. Thot pejgamberi Ali sa do të thonë hadithin e vërtetë Lëu anëkum të të wakaluun alë Allahi haqqa të wakulihim nëse ju do të mbështetet Allahu siç duhet, siç kërkon Allahu xhel, thotë la la razakakum, kama yarzuqu tayr, do të, të ju si furnizonte siç i furnizon Zot dalin nga foleja të uritur, bark zbrazur dhe kthehen tek foleja e tyre bark mbushur. Kush e mësoi zogun me kërku rrezikun? Kush e mësoi zogun me ushqy? Do thotë te vegjlin e tij është Allahu azza wajel. Gjithashtu prej shkaqeve që të ashtojnë riskun furnizimin është istikfari. Kërkimi falis nga Zotë i Gjellewala, thëdhe Allahu Azogel, në surë nuh, fe kultu së te ufiru rabbeku minë në gafara, ju rusili së sema alinkum midrara, wa ju më bi emuali u e banina wa gjallakum, wa e gjallakum gjennatin, wa e gjallakum enhara. E ju thashë të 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 nuhë e islam, kërkoni fali nga Allahu Azogel, i cilë është falis i madhë, kërkoni fali nga Allahu që ajë të ju juve shqyte begatëshëm, të ju shtoj i dhe fëmijet tuaj, dhe të bëj për juve kopshtet e begatshme dhe lumej. Allahu Azza wa Jalla gjithashtu tregon edhe në gjuhën e Hudit alayhis salam si është drejtuar popullit të tij. Wa ya qaumi staghfiru rabbakum o oh ju popull jam bini istighfar zotit tuaj kërkoni falje thumma tubu ilay. Pendoni te Allahu Azza wa Jalla. Pse yursilu sama alaykum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallu mujrimin thot nëse bëni kështu Allahu kam ju sjell shi të begatshëm dhe do t'ju shtojë fuqi mbi fuqin tuaj mos u mban mos u shmangni nga rruga e Allahut duke qenë kësh bërës dhe zonçar për shkaqeve të furnizimit çtimit të, të furnizimit dhe riskut është doja dhe lutja që besimtari i adreson Allahut azza wa jall për ta syje Isa alayhis e lutja Allahun azza wa jall duke thënë Rabbana anzil aleyna ma'idatan minas sama të kunu lëna ida li awalina wa akhina wa ajeta mink wa rëzukna wa anta khajru razikin wa Allah o Zotë jon zbrit në një sofu nga qëllë që të jetë fes për neve për të parët tanë dhe fund më tonë dhe të jetë më prej teje për ne dhe në jetë begati mirësi dhe në furnizon nga se jetë ti e je dhuru si mirë edhe furnizohu si ma mirë Thot për i gamenja rrisë sëratu sëran me ka shënu hakimin e mustedrekin në ti dhe ka saksu shë kalbani Thot doaja bëndobi për atë që ka zbritur dhe atë që të s'ka zbritur, pra ndaj mos e mos undoni asë njerë nga doaja thjesht, mos e lërgoni doan nga, lu, nga gjuhet tuaja. Thotë bëjga mejrë a risetë do thotë të zakonisht e kishte zakon me bu doa, thotë pas namazit të sabahut, duke thënë, O Allah, Allahumma inni es'aluka ilman nafi'a wa rizqen tayyiba wa amelen mutakabbala. Hadithin e ka saksu ima Mahmedin, e ka shënu ima Mahmedin në musetën e ti dhe Shekhe Albon e ka thunë sa disë e së O Allah, kërkoj për e tijet dhije të dobishme e rizq furnizim të bolë shumë dhe vepra të pranuara. Dhe nëmalisht furnizimi shtohet edhe ruhet kur besimtari vazhdon edhe bon pun të mira sa të jetë në këtë dunjë. Ky furnizim të kurrë të shtrëngohet, atëh kur muslimani tenton me u largu nga rruga e Zotit për të këtij furnizimi ose e përzin këtë furnizim me gjunoa dhe me mëkate. Andaj veprat më të dashura të, të Allahu Azza wa Jalla, çuat më pengon se mos, do thotë edu muha wa inqal. Janë dashur të vazhdueshme edhe nëse janë të pakta. Me bënë kurse të Allahu kërkon, Pre robit ti është i dha amila, amilan, amalan an jet qanehu. Kur ta bojë në punë, ta bojë si ka hi edhe ta për sose. Thot poeti Obiria Demit, mirëmbaje begatin që të zhdhën. Se vërtet më katët, begatit i largojnë. Begatin e ruaje duke falendru Zotin Gjellewala, sa Allahu është i shpejt të tjeret për ti ndëshkuar. A në qështë e ka dhonë Allahu këtë mirë, ta largon këtë mirë, ose dënon edhe ma keqë, ta letë mirën në pronsi, por s'ke mundësi me e shfizu atë, duke ta marë shëndetin. Pra të syje, edhe shëndeti është furnizim. edhe ku ha lirë është risk, mirë për po njerëzit, shka si adin be vlerën këtë regjireve, pas taj kër i sëpronë Allahu, ku kasin edhe i kërkojnë ato. Gjithashtu, risk u fornizimi është i plecumë, do thot nga Zoti xhelalu ala e ka caktuar Allahu azza xhel. Pra dashur ka një hadith vërtet ku thot pejgamberi sa me ajo njerëz, ajo njerëz, i të ku rabbeku më e gjmilu fi taleb. Të të një Allah, të zë zotit tuaj edhe qiltroni rrugët e kërkimit të furnizimit. Inë në nefse lënë të mute, hatta të stëufi e rizkaha, nga se nuk ka shans me vdek asë një shpirë që ka kryu Allah, të zë gjelë, dheri sa të haja dhe furnizimin e fundit që zotit gjelle Wala ala i e ka saktu. Thot pejga mejri, ali se të gjithashtu në hadithin e e vërtet se ka shaksu, saksu shekhalbani, Thot Gjibrili a.s më shpalli edhe më thasë se asë një njeri nuk ka mundësi me vdek pa përfundu a fati kohor në këtë botë dhe asë një njeri s'ka me vdek pa amar plëtsisht edhe rizku në fundit e ti na vetë kemi përjetu që njerëz me neve në taurin kanë qenë të ullur s'ka mujt me pi bardakën më uj pse nuk e ka pasë rizk me hëngër atë dhe thot kështu ka qenë i caktim nga Allahu Azogjel thot kini frika Allahu Azogjel dhe do thotë kërkojnë e riskun siç duhet, të mos ju shtyë ardha e ngadalt e riskut që ta kërkoni atë duke mëkatu, nga se ajo që Zoti nuk e ka caktuar, do thotë, ajo që Zoti ka, do thotë nuk ka arrit përveç se duke u bindur ati xhelavala. Andaj sa so sa -so njëri ka jetuar me halal, mirë po, pa shkak mos sabrit të ti, Do thotë, pa shkak mos durimit të ti, ka bërë që do thot ti ti devjoj rrugët e kërkimit të rrezikut dhe furnizimit, do thotë ka qenë deri tash duke kërkuar rrezikun halal, ka qenë deri tash duke ushqyer me halal, duke kërkuar furnizim halal, mirë po për shkak se uh, furnizimi ka qenë i pakt, ose është vanu, do thotë për një periudhë të caktuar me ulsi dhe dhije nga Allahu Azza wa Jall, ky njeri nuk ka bu edhe ka lajthit nga kërkimi i rrezikut në mënyrë halal. Allahu na pra, na bë pra atyre që kërkojnë rrezikun dhe furnizimin në mënyrë halal, ka shkaqe dhe sebepe do thotë që e shtojnë rrezikun dhe furnizimin, andaj i dëgjuam këtë shkaqe të sebepe me të vetmin qëllim që ti ti fusim në praktik edhe të na shtohet në rrezikun dhe furnizimi halal. Kurse për mesazhin e dytë, edhe mësimin e dytë të nga ky rrëfim që e kanë zer dietarët, është se xheneti i besimtarit është i përhershëm, ndërsa jo besimtarët është i përkohshëm. Për shkak të fjala, do ta inshallah në legjëratën e ardhshme. Zotë dhe mësmiri, walhamdulillahi rabbil alemin.